para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Era Istrefi konsiderohet si njëra nga artistet shqiptare më të suksesshme, e cila nga Kosova kishte arritur të deportohet në skenën ndërkombëtare me këngët e saj. Artista ka kohë që nuk ka sjellë ndonjë projekt të ri muzikor, duke u distancuar nga muzika, por duket se më në fund do të kemi projekte të reja. Ka qenë Robert Berisha që ka zbuluar se Era do të rikthehet së shpejti shumë fuqishëm në muzikë. Në promën e emisionit të shoqja Koha Vizion, paraqitet se Roberti do të flasë edhe për probleme me kontratën që ja ka pasur me bashkëpunëtorët e mëhershëm, që si duket janë dhe arsye distancimit të Erës nga muzika. Përkundër ndarjes prej kohësh nga Era Istrefi, Roberti mban akoma raporte të mira me ish-gruan dhe familjarët e saj, dhe në promo shihet se ai falenderon publikisht Norën për ndihmën e madhe në fillimin e karrierës së tij si këngëtar.